Shikues të ABC-s ju përshëndes të gjithve, mirë se vini në lajme të orës 15. SPAK dhe policia kanë zhvilluar një operacion të gjerë në zonën e Skraparit kundër kultivimit të kanabisit. Mes 23 të prangosurve janë edhe 4 oficer policie. ABC siguron pamjet e operacionit dhe sekuestrimin e drogës në zonat e thella të Skraparit. SPAK ka goditur një nga grupet e kultivimit të kanabisit në zonën e Skraparit, janë ekzekutuar 23 urdhër arreste. Mes të akuzuarve janë 4 punonjës policie dhe funksionar të pushtetit vendor. Në pranga ka rënë Neritan Naska, shefi stacionit të policisë Poliçan, si dhe Kelment Zeço, Bardhyl Çela, Astrid Duro, me detyr punonjës policie. Dy funksionarët publik janë Edmond Zotko me detyrë administratori njësisë administrative Tërpan, Fatos Lamaj me funksion kryeplak i fshatit Çorrogjaf. Ta persona si pas SPAK me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë lejuar kultivimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike në zonën e Skraparit. Në pamje ju pëshini parcela dhe lëndët e sekuestruara të kanabisit. Hetimet kanë zgjatur 7 muaj. SPAK dhe SHQBA kanë mbledhur fakte për të ngritur akuzat për 23 persona të dyshuar. Gjatë aksionit u sekuestruan 5.025 bim narkotike të llojit kanabis sativa, si dhe 176 kg lëndë narkotike paketuar në gjendje të tharë, gatshme për të trafikuar. Gjykata e posaçme ka caktuar masat e sigurisë në mungesë për 23 persona të arrestuar, duke lënë në burg 16 prej tyre. Mas më të butë sigurie, arrest në shtëpi ka caktuar për 4 të dyshuar, ndërsa detyrim paraqitje për 3 të tjerë, midis tyre dhe drejtuesi rajonit të policisë së Poliçanit. Të gjithë të dyshuarit akuzohen për 4 vepra penale, kultivimi bindve narkotike, prodhim dhe shitja narkotikve kryer në formën e posaçme, atë të grupit të strukturuar kriminal, si dhe veprën penale, pastrimi produkteve të veprës penale apo veprimtarisë kriminale. SPAK përfundon hetimet për atentatin ndaj prokurorit Arjan Ndoj në Shkozet të Durrësit, ngjarje e ndodhur më 1 nëntor të 2019-s. Redian Raja merret i pandehur bashkë me Ariol Halilaj. Prokuroria e posaçme vijon hetimet për personin e tretë që u shfaq në video me Redian Rajën duke u larguar nga vendi ku braktisën makinën tip BMW në shkafan të Ishmit. Prokurorit të Durrësit Arjan Ndoj u bë atentat ndërsa në mjet ishte edhe Pëllumb Muarremi apo i njohur me Nofkën Rumi. Viktimë mbeti shoferi i prokurorit Andi Maloku. Ariol Halilaj u arrestua në maj pasi akuzohet se ka qenë bashkëpunëtor në këtë atentat, ndërsa Redian Raja u prangos teksa po tentonte të largohej nga Shqipëria drejt Malit të Zi. Ai u identifikua nga shenjat e gishtave të lëna në një palësyze në makinën Benz ngjyrë. Shira të rënë gjatë 24 orëve të fundit kanë shkaktuar përmbytje në shumë zonat të vendit e situata kritike ka qënë në fshatrat e në Shkodrës është dashur ndërhyrja e ushtris për të mundësuar lëvizjen e banorve. Fshati Obot në Shkodrë izolohet nga ujë. Ky mjet i ushtris është i vetmi që mund të bëjë transportin e banorve. Ka edhe nga ata që tentojnë të kalojnë me biçikletë, por duket i pamundur. Deri ku po ta mundësi, hina me biçikletë, pasane ula dhe mora për dore, duj mal mesin e rrugës për mos me umyrë, si e thonë. Makinat e vogla nuk mund të dalin. Qarkullimi në këtë rrugë bëhet vetëm me mjetet të larta të tonazhit të lartë, siç janë mjetet e ushtrisë. Banorët i friksohen pasojave që do të lërë pas përmbytja. Që ose vazhdan kështu këtë për masa, bëhet shumë dëm. Në është ta mundën më përmjet edhe shpijat. Që është e vërteta në që ose gjithë centralet vazhdojnë të lëshu në rëzikon në shumë. Dëmë të në shumë. Allë këtu një pakit rininjet kam met, edhe të kam met situata është e shtirë se kam met shumë një caples, kam met pleshe plaka, si nuk mund të vizin. Në Obot ishte edhe kryetarja e bashkisë në detyrë Voltan Ademi. Në Obotit aktualisht ajo është e pakalueshme, ka rreth 60 cm lartësi të ujit mbi rrugë. Kemi komunikuar me forcat e ushtrisë, ata sot në mëngjes u sol një mjet për të bërë kalimin e të gjithë atyre që kanë nevojë për të pasur aksesin. Aktualisht në majën e Malit janë rreth 1630 hektar tokë nën ujë. Kjo ishte pamja këtë mëngjes në disa lagje të Lezhës. Rruga në hyrje të Kallmetit u bllokua. Për këtë arsye, policia nuk e lejoi lëvizjen e mjeteve të vogla.
shtabet emergjencave civile janë të gjitha në terren dhe po monitorojnë, ndërkohë është bërë edhe një dislokim i mjeteve të rënda në qendër të qytetit për të ndërhyrë. Një masiv tokë ka rëshitur gjatë mbrëmjes së mërkurës në lagjen Varosh të Lezhës, duke nxjerrë në pa problematikën e identifikuar edhe më herët në këtë zonë. Ka një rëshkitje në një tokë e cila në mënyrë kategorike as duhet ishte ndërtu, as duhet ishte leju të ndërtohet dhe as duhet ishte formalizuar ato objekte aty. Është domosdoshme të rishikohet dhe të veprohet më herë, sepse nëse do kemi rreshje akoma më të mëdha, mundet që situata të na agravojë. 20 familje në fshatin Gjorm të Kurbinit janë rrethuar nga ujë. Rreshjet e pandërprerura gjatë ditës së djeshme dhe natës kanë krijuar një situatë vështirë për këto familje. Banorët bëjnë apel për ndërhyrje nga bashkia e Kurbinit, pasi ndihen të rrezikuar. Shirat e fundit kanë nxjerrë në pa edhe cilësinë e dobët të punimeve në rrugë. Aksi Borsh-Saran, inauguruar vetëm një vit më parë, është dëmtuar në shumë pjesë të tij. Le të ndjekim kronikën. Rreshjet e fundit nxorën në pa cilësinë e dobët të ndërtimeve të rrugëve. Ky është aksi Borsh-Saran në lagjen Vonja, i rikonstruktuar 6 muaj më parë nga firma Salilari. Rruga është çarë në mes duke rrezikuar drejtuesit e mjeteve dhe banorët që kalojnë përgjatë saj. Kryetari bashkisë Marës Jorgo Goro tha se ndërhyrja është bërë në pjesën e asfaltit. Autoriteti rrugor shqiptari bën apel drejtuesve të mjeteve që të shmangin kalimin nga aksi rrugor nga Llogaraja deri në Sarand dhe Anasilltas. Probleme janë shfaqur edhe në Vlorë. Rreshjet e rëna gjatë ditës së djeshme, por dhe paraditën e sotme kanë shkaktuar përmbytjen e një pjese të pazarit të vjetër pranë urës së Mifolit në Novosel të Vlorës. Katër banesa të cilat ndodhen në afër shtratit lumit të Vjos janë dhe më të rrezikuara, ndërsa banorët shprehen se u shkërkuar që të largohen fillimisht dhe të sigurojnë edhe veten e tyre për shkak të problematikave që mund të krijojnë në orë në vim. Kjo është një situatë që përsëritet çdo vit. Po thoj për vit, kjo përsëritet. Duke parë këtë sot frikemi edhe natën mbrëm nuk kemi bërë gjumë. Po sigurisht rrezikuar jemi vit për vit, këtë punë kemi 12 më vitin, sa që delum se do mos. Jemi shqetësuar si do mos na prona na shtëpit na të gjitha aty aty. Edhe në Fier, rritja e nivelit të lumenjve ka alarmuar autoritetet vendore, ndërsa në Memalia edhe përmet, niveli i Vjosës është larg pikës kritike, që sipas specialistëve të emergjencave në prefekturën e Fierit, përjashton rrezikun e përmbytjeve masive. Pavarësisht rreshjeve intensive, niveli i prurjeve në hidrocentrale aktualisht është nën kontroll. Zëvendës ministri i Energjisë Ilir Bejtia në një lidhje direkte për ABC ka dhënë detaje në lidhje me situatën në të cilën ndodhet vendi si pasojë e rreshjeve të shiut orëve të fundit. Aktualisht ne jemi duke menaxhuar kaskadën e drinit me gjithë prurjet që ajo ka pasur dhe çdo gjë në kontroll, totali i ujrave në kanalin e Vaudes, pra ajo që ju intereson edhe subjekteve tjera jo atyre të energjisë, është gati sa gjysma e kapacitetit thithës të vetë kanalit. Kemi punuar qysh prej më shumë se një javë duke editur të situatë hidrike që do të vinte, duke krijuar rezerva në të tre hidrocentralet e mëdhaja, për qenë të sigurt që nuk do të derdhim, nuk do të vështirësojmë situatën në zonën e Shkodrës dhe të Lezhës. Pra shkarkimet në total, po është Vaudes, pra që shkojnë në lumë, në bunë dhe në derdi pastaj, janë 740 metrë kub në sekundë, 738 metrë kub në sekundë, 24% e prurjeve aktuale të drinit. Gjithë pjesën tjetër jemi duke i menaxhuar në kaskad, në rezervën ujore në Fiers, në Komën dhe në Vaun e Dejës. Edhe gjatë kësaj fundjave, moti do të jetë i paqëndrueshëm, rreshjet e shiut do të ketë thuajse në pjesë më të madhe të vendit. Rreshjet e dendura të shiut gjatë ditëve të fundit kanë sjellë jo pak problematika në zona të ndryshme të vendit. Sipas Meteo Alb, rreshjet kanë qenë intensive kryesisht në zonat veriperëndimore dhe qendrore. Rreshjet e shiut të cilat kanë gjatë kësaj jave kanë qenë her pas here me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv, duke sjellë problematika të përkohshme këto në zonat veri perëndimore të territorit shqiptar, pjesërisht zona qendrore dhe në qytetin e Vlorës.
Reshqet e shiu do të vijojnë të mbeten prezente në vendin tonë, por në sasi më të pakë se ato që kanë rënë gjatë mbrëmjes së ditës së djeshme dhe mëngjesit ditës së sotme. Edhe gjatë fundjavës, çadrën do duhet ta marrim me vete, pasi reshqet e shiut, edhe pse me intensitet më të ulët, do të jenë prezente pothuajse në të gjithë vendin. Ditët në vijim pritet që të kemi sasi më të pakta të reshqeve të shiut, duke bërë që problematika të jenë më të pakta në vendin ton, kryesisht të mbeten vetëm të izoluara në zonat veri perëndimore të territorit shqiptar. Gjatë kësaj fundjave pritet që temperatura të kenë një rritje të lehtë dhe graduale të tyre, duke bërë që verat minimale në zonat malore të luhatë në -1 deri në 0 gradë Celsius, ndërsa maksimumet pritet të shkojnë deri në 12 gradë Celsius në zonat jug perëndimore të territorit shqiptar. Java e ardhshme pritet të sjellë dobësim të reshjeve të shiut, por temperaturat do të pësojnë rënje graduale. Kryeministri Rama është takuar me ministrin e jashtëm grek Dendias. Mediat greke thonë se qëllimi i kësaj vizite është çuarja në Hag e çështjes së detit, e po ashtu Rama do të takohet edhe me homologun Mitsotakis. Në orët e paradites, kryeministri Edi Rama, siç pati paralajmëruar, zbriti në Athinë pas dy ditësh vizitë në Turqi. Ndryshe nga sa ndodhi në dy ditët e vizitës në Ankara, zyra e kryeministrisë nuk pasqyroi takimet me zyrtarët e shtetit helen. I vetmi njoftim ishte në rrjetet sociale të kryeministrit Edi Rama, që bëri të ditur se do të ketë një drek pune me kryeministrin grek Mitsotakis dhe tre çështjet që janë në fokus. Në Athinë për një drek pune me kryeministrin Mitsotakis për të diskutuar mbi koordinimin e mëtejshëm në luftën e përbashkët kundër COVID-19, forcimin e mëtejshëm të marrëdhënieve strategjike mes dy vendeve, bashkëpunimin rajonal dhe integrimin europian të rajonit ton. Kryeministri grek nuk ishte i vetmi zyrtar që Rama takoi. Ai fillimisht u prit nga ministri i jashtëm grek Niko Dandias, me të cilin Rama ka pasur një bisedë telefonike në datën 5 janar. Unë u takova me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, marrëdhëniet bilaterale, perspektiva e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe zhvillimet e fundit rajonale janë në fokus. Ndërkohë mediat greke prej dy ditësh janë duke raportuar mbi këto takime të kryeministrit shqiptar në Athinë. Këtë të premte, ndërsa shkruanin mbi agjendën, media greke Kathemerini thotë se takimet e Ramës kanë të bëjnë me vendimin e përbashkët të dy vendeve për ta çuar ndarjen e detit në gjykatën ndërkombëtare të Hagës. Po sipas së njëjtës media, në këto takime do të ngrihet edhe çështja e shpërndarjes së vaksinave kundër Covidit nga Bashkimi Evropian për vendet që janë jashtë Unionit. Interesant prej medjave greke konsiderohet fakti që kjo vizite kreu të qeverisë ndodh me njëherë pasi viziton Turqinë, ku prit me nderimet më të larta nga presidenti Erdogan. Kjo është hera e dytë që në një harë kohor prej 6 muajsh, kryeministri shqiptar viziton me njëherë Athinën pas Ankaras. Katër muaj para zgjedhjeve, qeveria i jep një tjetër koncesion në kundërshtim me udhëzimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Është hapur gara për ndërtimin e portit të Vlorës. Qeveria shqiptare ka hapur procedurat për dhënien me koncesion të portit të Vlorës vetëm 3 muaj para zgjedhjeve elektorale. Ky koncesion është në kundërshtim të plot me vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili u ka ndaluar institucioneve publike që nga 25 dhjetori dhënien e koncesioneve. Ky vendim është bërë me arsyetimin se tenderat të tillë 4 muaj para mbajtjes së zgjedhjeve mund të kenë efekte elektorale. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka bërë publike dokumentat ku theksohet se dhënia me koncesion e tipit PPP do të jetë për 35 vite, ndërsa vlera investimit 22.7 milion euro. Të gjitha kompanitë e interesuara duhet që të dorëzojnë ofertat, të cilat do të hapen në 26 shkurt. Projekti koncesionar PPP për ndërtimin, operimin dhe transferimin e një porti turistik në qytetin e Vlorës është propozimi pa kërkuar i miratuar nga autoriteti kontraktues. Përparësi në përzgjedhjen e fituesit do të ketë eksperjenca në projektimin e porteve të ngjashme gjatë 10 viteve të fundit. Vendodhja e parashikuar e objektit është në qendër të qytetit të Vlorës dhe konkretisht në portin aktual të këtij qyteti, i cili është në administrimin e Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Sipas të dhënave në dokumentat e tenderit, porti i Vlorës është pjesë e masterplanit të lungomares, e cila do t'i marrë një pjesë të konsiderueshme nga sipërfaqja e portit.
Projekti i ri i marinës në Vlorë duhet që të asigurojë një vend ankorimi të sigurt dhe funksional gjatë gjithë vitit për flotat moderne të jahteve. Porti duhet të jetë një vend i aksesueshëm gjatë gjithë stinëve dhe duhet të ketë një hapësirë për akomodimin e 400 anijeve. Presidenti Ilir Meta ka dekretuar 5 ligje pjesë e marrëveshjes politike të 5 qershorit, ndryshime që lidhen me mbarvajtjen e proceseve zgjedhore. Ai u kërkon organeve kompetente që pa humbur kohë të hartojnë aktet në ligjore që i bëjnë të plota ndryshimet e bëra në ligjet përkatëse, si ai për kodin penal, i prokurorisë e të tjerë. Meta po ashtu paralajmëron që çdo fenomen negativ që vendos në rrezik apo cunon sado pak lirinë e votës apo synon deformimin e vullnetit të sovranit, duhet të ndëshkohet e rrept thjesht në funksion të ruajtjes së legitimitetit të procesit zgjedhor deri në certifikimin përfundimtar të rezultateve. I vetmi ligj që Meta i riktheu në kuvent për shqyrtim, që ishte pjesë e marrëveshjes, ishte ai për policinë e shtetit. Sipas presidentit, policia mund të keqpërdoret për të survejuar kundërshtarët politik të qeverisë. Pavarësisht ndalimit nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, deputeti i Partisë Socialiste i Qarkut Fier Bujar Çela ka shpërndar leje legalizimi në prag të ndërrimit të viteve. Fotot ai ka shpërndar në Facebook, kjo është denoncuar në Komisioni Qendror të Zgjedhjeve, që ditën e hënë ka vendosur të zhvillojë një seancë dëgjimore për shkeljen e bërë. Seanca nuk do të zhvillohet me deputetin Çela, por me drejtorin e kadastrës së Lushnjës Arben Çalliu. Kjo pasi deputeti nuk është ndër subjektet që u ndalohet shfaqja e aktiviteteve që kanë natyrë elektorale, por do të jetë drejtori i kadastrës që do të japë sqarime se si lejet e legalizimit përfunduan në duart e deputetit. Në 10 orë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi një vendim ku u ndaloi të shpërndajnë leje legalizimi, duke nisur nga kryeministri, ministrat, drejtuesit e bashkive e të tjerë 4 muaj para zgjedhjeve. Kryebashkiake e Shkodrës ka paralajmëruar se do të ngrej padi në Spak në lidhje me vend të depozitimin e mbetjeve në landfillin e Bushatit. Prej disa ditësh, mbetjet e qytetit të Shkodrës nuk janë depozituar në landfill, pasi është vendosur rritje e tarifës me 43% nga bashkia e Vau të Dejës që administron këtë landfill. Kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi ka paralajmëruar se do të ngrejë një padi në Spak nëse çështja e depozitimit të mbetjeve në landfillin e Bushatit nuk merr zgjidhje nga autoritetet përkatëse. Ademi deklaroi se aktualisht janë në diskutime me Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Mjedisit, të cilat nuk janë dakord me rritjen e tarifës, por deri më tani nuk kanë ofruar ndonjë zgjidhje konkrete për ngërçin e krijuar. Unë përbëj gati edhe depozitimin e kallëzimit në Spak në qoftë se kjo gjëja nuk do të zgjidhet, sepse nuk ka kuptim, domethënë. Ne kemi detyrë dhe përgjegjësi dhe shteti ka përgjegjësi për administrimin e një shërbimi të rëndësishëm publik. Bas. Zoti Kleosi më konfirmoi që do të merrem me këtë çështje, do të komunikonte për Ministrinë e Infrastrukturës dhe të Mjedisit nuk bën sens rritja e tarifës. Po? Në nivelin teknik ata më konfirmojnë që vet ministria po investon dhe nuk ka kuptim rritja tarifës për investime të reja dhe nga ana tjetër nuk ka një argumentim teknik për një studim të një projekti që kërkohet të investohet aty. Për të zgjidhur këtë problematik në mënyrë provizore, kryebashkiake e Shkodrës deklaroi se grumbullimi i mbetjeve do të bëhet në një fushë afër qytetit. Plerat ndodhen në fushë në Shkodër, do gjejnë një fushë dhe do t'i mbledh aty në mënyrë të përkohshme për të hequr nga pragjet e dyerve dhe të rrugëve në Shkodër. Un po flas për një depozitim mbetjesh 2 ditore, 3 ditore dhe pastaj të transportohen edhe një herë në landfill, se unë besoj se kjo çështje s'ka për të zgjidhur ndonjëherë. Bashkia e Vau të Dejës ka vendosur disa ditë më parë që të rrisë me 43% tarifën e depozitimit të mbetjeve urbane. Sipas vendimit, qytetarët shkodranë që paguanin për këtë shërbim 5600 lek në vit, tashmë do të duhet të shpenzojnë 6500 lek në vit. Drejtori i Urgjencës Kombëtare Skënder Brataj kundërshton studimin e Akademisë së Shkencave, sipas të cilit rreth 50% e qytetarëve të Tiranës e kanë kaluar koronavirusin. Ai beson se rreth 25% e banorëve të kryeqytetit mund të jenë prekur. Studimi i Akademisë së Shkencave që nxori në pas rreth gjysma e banorëve të Tiranës e kanë kaluar koronavirusin, nuk e bind drejtorin e Qendrës Kombëtare të Urgjencës Mjekësore. Skënder Brataj mendon se imuniteti natyral ndaj COVID-19 në kryeqytet
mund ta kenë arritur 20-25% e qytetarve. Studimin e epidemiologut Ylli dhe imunologut Sulçebej, Brataj e kundërshton me këto argumenta. U mjaftoi që u tha Akademia e Shkencave. Me sa di, me sa kam dëgjuar dhe jam informuar, janë rreth 800 veta që nuk mund të quhet studim me një numër aq të vogël. Me sa di, ka qenë personel mjekësor tek 4 qendra shëndetësore dhe kuptohet se te qendra shëndetësore ku vin vetëm të sëmur, përqindja e infeksionit mund të jetë më e lartë atyre që kanë kaluar, por që nuk bën një tregues për popullsinë në përgjithësi. Unë nuk mendoj se është më shumë se 20-25% imunizimi, po ta marrësh total në bazë të asaj që thonë edhe në Amerikë kur bënin kalkulimin, thoshin që, këto janë numrat herë 10. Edhe ne kemi 60.000, sikur themi herë 10, 600.000 prap jemi tek 20%, që nuk kemi më shumë. Kështu që nuk duhet kalojnë këto lajme të rreme. Te ditët e para të janarit, urgjenca akumtare ka pritur rreth 12.000 telefonata për ndim, mes të cilave 1.800 janë për COVID-19. Kërkesat për tampon kanë rënë dhe për zbulimin e të infektuarve, po përdoret më tepër testi i shpejt. Mjeku thotë se ashtu si dhe në fillim të pandemis, nuk mungojnë qytetarët e prekur, të cilët nuk tregojnë për sëmundjen. Ndërkohë, Brata ju bën thirrje për respektim të masave për frenimin e përhapjes së virusit. Ka qytetarë siç ka pasur gjithmonë që edhe pse kanë qenë të sëmurë, ndofta nuk duan që të merret vesh, s'kan kur as tamponi dhe kanë vazhduar të kurohen. Dhe besoj që kjo situatë vazhdon akoma edhe sot. Nuk duhet ta mbasim betejën tani në fund. E pam shumë, nuk kemi grip, se po përdorim maskën, po përdorim higjienën, jemi më të kujdesshëm. Pra, ajo po jep një rezultat shumë të mirë. Përdorimi maskës, distancimi dhe të kemi durim dhe pak muaj. Nuk do të kemi besoj kaq sa kaluam. Drejtori i urgjencës kombëtare mendon se në fund të janarit të infektuarit me koronavirus mund të pësojnë rritje për shkak të grumbullimeve gjatë festave, por nuk pret që shifrat të arrijnë ato të fillimit të dhjetorit. Edhe pse mund të jenë shëruar nga COVID, problemet që mund të rishfaqen janë të shumta. Mjekët neurolog thonë se edhe pas një muaj mund të shkaktohen probleme në tru. Rezulton se rreth 30% e pacientëve në pavionin e neurologjisë kanë qenë të negativizuar nga virusi. Negativizimi nga COVID nuk është betejë e fituar. Pasojat mund të shfaqen edhe pas 4 javësh. Problemet më të mëdha shkaktohen në tru. Mjekja neurologe Entela Basha thotë se 30% e të shtruarve aktualisht në pavionin e neurologjisë janë pacientë të cilët kanë dalë nga spitalet COVID. Vjen re disa sëmundje të tjera mbas javës së 4, javës së 8 të kalimit të COVID-it, që kanë të lidhura kryesisht me trombozat në pjesë në organet të ndryshme. Në shërbimin tonë neurovaskular mund të them që 30% e pacientëve që kemi aktualisht të hospitalizuar janë pacientë që kanë kaluar COVID-in nga 4 deri në 8 javë përpara. Basha tregon shkaqet pse ndodhin këto probleme pas negativizimit nga virusi. Ajo që kemi vënë re te pacientët që kanë ardhur është që një pjesë e mirë këtyre pacientëve nuk e kanë vazhduar mjekimin apo terapinë të këshilluar nga specialistët, duke shkaktuar ndryshime që ne i themi të hiperkoagulabilitetit të gjakut, të trashës së gjakut, që mund t'i thot populli, dhe duke u bërë shkak për pjesën e trombozave. Një nga pasojat e tjera që shkakton COVID është tjetërsimi i nuhatjes, më rallë ndodh ndryshimi i shijes. Këto pasoja janë të pacientëve të cilët e kanë kaluar COVID në stad të lehtë. Pacientët që e kanë kaluar COVID-it ose që janë në fazat e fundit të COVID-it, vënë re që ndjejnë apo nuhasin aroma që në fakt nuk janë në ambientin që ata i rrethojnë. Është ende herët për të nxjerrë konkluzionin, ndërse ky virus vërtet shkakton dëmtime të bulbit olfaktor që është përgjegjës për nuhatin, apo është thjesht ndoshta një gjetje rastësore. Mjekja bën apel që të shëruarve të cilët nuk i është rikthyer pas një kohe të gjatë nuhatja dhe shija, të konsultohen me neurologët, pasi mund të kenë probleme të cilat rrezikojnë shëndetin. Shqiptaro-amerikani John Elit, i njohur si ish pjestari familjes mafioze Gambino në vitet 80, ka dhe një intervjist për emisionin ABC e mëngjesit me gazetarin Enkel Demi. A i foli për aspiratat e ti në politik dhe tregoi pse zgjodhi të mbështes Donald Trump gjatë protestave të dhunshme në Washington. Shqiptaro-amerikani John Elit, një nga mbështetësit më të zjarë të presidentit amerikan në detyrë Donald Trump, u vure në krye të protestës në Washington, duke ekspozuar simbolet kombëtare të Shqipërisë. Në një intervistë në emisionin ABC e mëngjesit me gazetarin Enkel Demi,
Ai ka treguar përse mbështet republikanët në SBA. Familia ime u persekutua nga regjimi komunist, ato u përgosën. Dhe si një shqiptar nuk do të shikoj Shqipërinë apo Shtetet e Bashkuara ti kthehen komunizmin apo në një vend tjetër si Kina komuniste për shembull, atje ku i skllevërojnë njerëzit dhe i torturojnë ato dhe atje nuk e lirin e fjalës. Alite dënon dhunën gjatë protestave në Capitol Hill. Dikur pjesë e familjes së famshme mafioze italiane Gambino. Alito tregon pse sot ka ndryshuar, kërkon që të besohet. Unë ndryshova jetën time dhe një për personave që më ndryshoj e vëtyr është Dave Gentile, një ish pjestar i FBI-s dhe jeta ime sot i dedikohet të jetuar një jetë të mirë dhe të drejtë. Dhe kur jetoj një jetë të tillë, unë kuptoj jetën kriminale sepse kam jetuar atë. Dhe familia e Bidenit është e përfshirë me komunizmin, me Kinë komuniste. Vetë Biden është përfshirë me të. Nuk e fsheh synimin se në një të ardhme të afërt mund të jetë pjesë e një projekti politik në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë dua të flas dhe dua të nxjerr të vërtetën para botës dhe lirit tona nuk më merren parasysh nga liderat tonë këtë politik pasi janë të korruptuar. Ky është një event politik, nuk është ndryshe, as nuk ka asnjë ndryshim fare nga Kina. Ato parojnë që ka i flamur amerikan për të cilët njerëzit kanë sakrifikuar jetën e tyre dhe kjo është për të cilën po flas. Kjo është për çfarë po protestoj. Kjo është cila përpiqem të mbroj, kam fëmijë dhe nipër dhe dua të shikoj të ardhmen e tyre. Nuk do të shikoj të ardhmen e tyre në një vend komunist. Unë do dua të marr pjesë në çdo vend që tjetër çdo parti të pavarur që nuk ka lidhje me republikanët apo demokratët, që synimi i tyre nuk ka të bëjë të kujdes për veten e tyre, por ka të bëjë të shërbyerit shtetë qytetar të Shteteve të Bashkuara. Kjo ka të bëjë me lirinë, nuk ka të bëjë me agjendat e personave për të përdorur pandeminë apo për agjenda të ndryshme për të fikur, për të shuar vendin për arsye dhe qëllime komuniste. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ, bashkë ndajemi këtu. Miropafshim.